Tjetër Skype, të erë me futbolistin e Kombëtares Shqiptare të futbolit nga Gjermania me Klaus Gjasula. Klaus, të përshëndes. Përshëndet. Mirë se vjen në 24 në botëror. Klaus, kemi ndjekur një botëror të çuditshëm dhe në fund një finale Argentinë-Francë, të cilës i ka ardhur dita e sotme për të zhvilluar në stadiumin Lusail. Si e sheh në optikën e një futbolisti aktiv në fushën e lojës këtë finale mes Argentinës dhe Francës? Po, më besoj për të gjithë njerëzit do të bëhet një ndeshje shumë e fortë me dy kombëtare të mëdha, edhe besoj që të gjithë njerëzit që e shohin futbollin me shpirt, edhe nuk janë tash francezë, e duan çik më shumë që ta fitojë Argentina, se ka botëror i fundit nga Messi, edhe ka si të them trofea e fundit që i mungon një lojtarit aq të madh që ka bërë që futbollin e ka ndryshuar futbollin edhe i ka vun vullën e vetë këtë futbolit si asë një tjetër. Andaj edhe dumë që besë, e du una, nuk e di të që si është me shumë tjerë, po që të fitoj Argentina. Klaus, ku mendon se është pika më e fortë e skuadrës franceze? Edhe njërë pa nuk e kuptova. Cila është pika më e fortë e skuadrës franceze? Ajo që mund të fitoj, mund të japë fitoren e Kupës Botës? Po, unë besoj që të Argentina kanë qenë tashi ndeshjet e fundit kështu që po nuk pritshin gjitha nga Messi. Po që Messi një gjonë, nuk nisë aksionin, nuk diqin shumë shpesh për para. Edhe besoj që Franca si ekip është moj fort, do më thonë janë në mbrojtje shumë të fort, kanë sulmusat shumë të fort, edhe do bëjt vështirë për Argentinën, se edhe Franca të ndeshjet e fundit kanë luqë shumë mrapa. Në thonë drejtën edhe me kundra sulme me Mbappé janë shumë të rezikshë. Cili do të ambarkoj Mbappé si pas të e sot? Molina? Besoj se po, po prapë gjithë mbrojtët e Argentinës lujnë me zemër, me shpirt, neshët e fundit qënë shumë emocionalizuar edhe do të shofim, nuk e dim qëfar plan ka të një Argentinës. Klaus, nëse Argentinës do t'i blokojë Messin, mendon se gjithçka do të shkonte në favor të Francës? Besoj se po. Ndërsa në krahun tjetër, nëse Francës do t'i bllokojë Mbappén, mendon se gjithçka do të shkonte në favor të Argentinës? Unë besoj që Franca si ekip ka më shumë lojtarë që mund të bëjnë diferencën të njerë. Të Argentina është më shumë Messi, po të ketë Messi një ditë të mirë, inshallah, do të rregullojë ja të punën. Klaus, dhe një pyetje fundit, në Gjermani, si po përjetohet kjo post-kampionat botëror, pas eliminimit në fazën e grupeve? Po, shumë vështirë, po në Gjermania në këtë botëror ishe marë gjithë shteti, themi, qikë më shumë me gjëra politikane, nuk i këshim vëmendje në pare të futbolli, po foqe vetë për gjëra të tjera, edhe prandaj doli ashtu si doli, po në fund doli tamam ashtu se nuk e kishin si thash vëmendje shumë të futbolli, edhe ishte një moment shumë i vështirë për kombëtarën gjermane edhe për gjithë futbollin në Gjermani. Mendon se është në një rigjenerim brezash skuadra gjermane? Dhe do të ketë vështirë të ngrihet. Po vitin të ardhmë them do keni çik probleme. Besoj edhe una, edhe pastaj si do jetë pastaj mas 5 ose 10 vjetësh nuk e di, po tash në moment kanë vështirësi, po. Janë në vështirësi. E kuptoj. Mirë Klaus, unë të falenderoj shumë. Besoj e the dhe opinionin tënd që kërkon të fitojë Messi dhe Argentina në këtë finale. Mirë, faleminderit shumë Klaus Gjasula.